ka nisur më fjer edicioni i 9 i panajirit kombëtar të librit. Kjo ngjarje e madhe e librit vjen si çdo vit nën organizimin e Fondacionit Kulturor Harpa, në mbështetjen e Ministrisë së Kulturës, Qendrës Kombëtare të Librit dhe Leximit, botues institucione kulturore arsimore, klube shkrimtarësh nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut, të cilët paraqesin në këtë panajir botimet nga më të larmishmet nga letërsia shqipe dhe huaj, botime historike, studimore, publicistike, enciklopedi, letërsi për fëmijë, fjalore, albume e të tjerë. Sipas organizatorëve së panajirit Fieri 2022, Majlina Rama, ky event shërben si promovimi i letërsisë me të gjitha shtrirat dhe dimensionet e saj, duke krijuar hapësira dialoguese për rregullimin e tregut. Fondacioni Harpa është në edicionin e 9 të këtij organizimi, është një panajir i cili çdo vit ka njohur rritje, ka sjell këtu në Fier shkrimtar, botues, autor, studiues, akademik, të cilët për 4 ditë me radhë lançojnë edhe projekte të reja, edhe libra dhe botime të reja, por po ashtu edhe bëhen pjesë disa tryezave shkencore, të cilat kanë një karakter gjithkombëtar. Edhe këtë vit, edhe pse u shty në kohë, sepse koha e panajirit është në muajin maj, pra që përkon edhe me pranverën, ne insistuam që ta bëjmë edhe pse në dimër, për të mos humbur edicionin, sepse dihet që vitin e ardhshëm jemi në vigjilje të 10 vjeçarit të panajirit dhe presim dhe kemi bërë një kalendar shumë të gjerë aktivitetesh, duke qenë se përkon edhe me 100 vjetorin e një shkrimtarit madh që ka Fieri, Jakov Xhoxhën. Dëshëm që të mos e humbasim këtë edicion, por asgjë nuk është prekur, ndonëse është bërë në dhjetor, në dimër, në kushte jo shumë të favorshme, asgjë nuk është prekur dhe cunuar nga kalendari aktiviteteve. Fatmir Toçi, në opinionin e tij, ka vlerësuar së tepërmi këtë panajir duke apeluar për më shumë mbështetje nga institucionet për librin, teksa ka dhënë një mesazh edhe për të rinj që të jenë më afër librit. Do të shpreh kënaqësinë e madhe që për të 9-ën vit radhës ne marrim pjesë në këtë panajir. Jemi pjesëmarrës, po dhe vizitorët e zakonshëm të këtij evenimenti që i ka dhënë një dimension domethënë shpërndarjes së dijes, së diturisë, të librit në gjitha hapësirat shqiptare, duke rreshtuar padyshim një nga destinacionet më të rëndësishme të librit në botën shqiptare. Dhe kjo padyshim për merit atyre që organizojnë këtë panajir, Fondacionit Harpa po dhe Majlindës, e cila me pasionin e saj, me të gjithë përpjekjet e saj, jo vetëm që e ka mbajtur gjallë këtë panajir, po në mënyrë simbolike është bërë një vend takimi shumë i rëndësishëm për të gjithë krijuesit, botuesit, për të gjithë lexuesit, jo vetëm në Fier, po edhe në të gjithë zonat tuprreth. Në këtë panajir do të zhvillohen disa tryeza të rëndësishme shkencore, ndërsa do të promovohen 10 autorë shqiptarë e të huaj.